Mirëdita. Ngjarja ndodhur dje me datë 9/4/2019, gjatë cilës u cënua rënd siguria e aeroportit Rinasit, u grabit një sasi vlerash monetare dhe vu në rrezik serios jeta e forcave të rendit, po hetohet me intensitet të lartë nga prokuroria dhe policia e shtetit. Nga analiza deri tani i shme rezulton se nuk kanë funksionuar as pak mekanizmat e sigurisë që janë në përgjegjësinë e kompanisë koncesionare të aeroportit. Kompania kineze që ka koncesionin e aeroportit Rinasit ka dështuar të përmbush përgjegjësitë e saj për garantimin e parametrave sigurisë fizike. Koncesionari dhe kontraktori zgjedhur prej tij që përgjigjet për sigurinë fizike të aeroportit nuk kanë arritur të zbatojnë standardet e detyrueshme të sigurisë që përcaktohen nga legjislacioni vendas dhe nga organizata botërore e aviacionit civil, megjithse vetëm në llogaritë sigurisë kanë arktuar rregullisht dhe pa ndërprerje afërsisht 3 euro për çdo pasager që ka dalë nga ky aeroport. Do të kishte mjaftuar edhe vetëm kjo pjesë e këtyre parave të përvitshme që pasagerët paguhen ekskluzivisht për sigurinë, për të garantuar në mënyrë të shumëfisht perimetrin e jashtëm të aeroportit, i cili dje jo vetëm që është hapur për disa sekonda, por për më keq, koncesionari dhe kontraktori i tij për sigurinë nuk kanë arritur madje as të sinjalizojnë policinë për këtë thyrje të patolerueshme të sigurisë. Koncesionari jo vetëm që ka refuzuar zbatimin e kërkesave të shumta dhe të her pas hershme të policisë shtetit për marrjen e masave në drejtim të sigurisë fizike, por në shumë në raste as nuk ka dënjuar të kthejë qoftë edhe përgjigje formale për korrespondencë zyrtare të përsëritur. Të nisur nga incidenti i rëndë djeshëm dhe në vlerësim të gjitha marrëdhënieve të vështira me shoqërinë koncesionare, që është zhvilluar pas ngjarjes së datës 30/6/2016, kur siguria e aeroportit u cënua në mënyrë të ngjashme me ditën e djeshme, autoritetet shtetërore shqiptare do të marrin masa ligjore të menjëhershme dhe të forta për të garantuar pa asnjë dyshim të mendyshje të gjitha parametrat dhe standardet e nevojshme të sigurisë në aeroportin e Rinasit. Siguria jetës, ajo e pronës dhe siguria kombëtare prevalojnë mbi të gjitha intereset e tjerë. Të gjitha masat që do të merren do të jenë plotësisht në funksion të garantimit të sigurisë kombëtare të jetës dhe të pronës. Me masat e reja garantohet një nivel sigurie i ri, shumë herë më i lartë dhe në përputhje të plotë me standardet më të mira ndërkombëtare. Sa i përket dinamikës së ngjarjes, më duhet të them se reagimi i shpejtë, profesional, i përpjeshëm dhe i vendosur i policisë shtetit ka sjellë si rezultat që autorët e këtij sulmi të rënd të lënë në dorë të ekipeve të hetimit prova të shumta materiale, të cilat po i nënshtrohen procedurave përkatëse. Fal këtij reagimi të shpejtë dhe të fortë të policisë së shtetit, besohet se banda kriminale e cila ka arritur që edhe më parë të godas transportin e vlerave monetare drejt Rinasit apo në institucione tjera bankare të vendit, pas humbjes së djeshme të një antarit të saj, ka marrë një goditje shkatruese e cila po thellohet nga ora në orë fal punës plot përkushtim që po bëhet nga prokuroria dhe policia e shtetit. Shkatrimi i këtij grupi shumë të rrezikshëm kriminal është një sinjal tjetër i rëndësishëm ndaj botës së krimit të organizuar në tërësi. Policia e shtetit dhe gjithë organet e tjera ligjzbatuese të vendit janë të angazhuar dhe të gatshme, të përgatitur dhe shumë të motivuara për të neutralizuar çdo tentativë kriminale që cënon sigurinë e jetës apo të pronës. Me lejoni që të falenderoj me këtë rast bashkëpunimin shumë të mirë të qytetarëve, të cilët dëshmojnë kështu nivelin e lartë të përgjegjësisë civile, si edhe mbështetjen që i japin sigurisë tyre përmes besimit tek policia e shtetit. Në të njëjtin kohë dua të shpreh keqardhjen e thellë për segmentet e caktuara të politikës destruktive, që edhe në momentet kur policia e shtetit ishte në zhvillim të një përpjekje të rrezikshme dhe të armatosur me grupin kriminal, nxituan të rreshtohen kundër saj, të akuzojnë në mënyrë të përqartur dhe krejt të pabazuar atë, si edhe të përhapin tymin e të pavërtetës në një kohë kur pritej për krahja çdo qytetari apo grupi politik që ndjen përgjegjësinë normale ndaj sigurisë dhe rendit publik në Shqipëri. Së fundmi, siguroj qytetarët dhe gjithë operatorët që përdorin aeroportin e Rinasit, që me masat emergjente të marra dhe të tjera që janë në proces,
Siguria në këtë aeroport është plotësisht e garantuar. Faleminderit.